Edhe pse eliminimi i Ervinit ndodhi pak orë më parë, ky lajm u komentua shumë në rrjet dhe konsiderua si një lëvizje qëllimshme prej produksionit. Ndonëse Ervini nuk bëri zhurmë brenda shtëpisë, ai ka patur gjithnjë një marrëdhënie shumë të mirë dhe ka qenë përherë personi që është dashur prej gjithë shtëpisë. Ku kjo gjë e vërtetua dhe nga reagimi që patën në momentin që u lexua zarfi nga produksioni, ku dali Ervinit i ngëlloi pa keq për to. Por edhe nga shumë sondazhet e zhvilluara lidhur me eliminimin e banorëve të nominuar, rreziku për të dalë Ervini ishte tepër i ulët. Siç e dim, Ervini është këngëtar dhe në imazhin e paraqitur më poshtë me siguri do t'ju shtohen dyshimet. Siç e shikojmë në imazhin më poshtë kemi njoftimin e një klubi, ku si të ftuar special ka Ervinin së bashku me grupin e tij, pikërisht me datën 3 shkurt. Nuk e mendojmë që këto procedura dhe ftesa u bën në mënyrë të menjëhershme, pasi ai doli dhe prej formatit. Nëse Ervini ishte brenda shtëpisë, si do të ishte në të njëjtën kohë dhe në klubin në fjalë? Nëse kjo s'ka ndodhur, atëherë qëndron ajo që ne dyshojmë, një largim i qëllimshëm, siç duket dhe kësaj here, produksioni ndërhyri në mënyrë të gabuar tek personi gabuar.